për të përkujtuar ditën e grushtetit në Turqi, e cila ndodhi më datën 15 korrik 2016. Universiteti Ballkanik ka organizuar një event ku ka biseduar rreth rëndësinë e kësaj dite. Pjesë e diskutimit ishte edhe dëmi që organizata Feto, e cila siç thuhet është shkak i 15 korrikut, po bën në të gjitha rajonet e Ballkanit. Tema e zgjedhur për të diskutuar rreth kësaj çështje ishte demokraci dhe bashkëpunim në rajonin e Ballkanit. Profesor Dr. Sulejman Baki theksoi se kjo organizat terroriste ka sjell dhe po vazhdon të sjell dëme në të gjitha rajonet, duke pasur të hapura ende institucione dhe shkolla, ku sipas tij bëhet fjalë për 40 shkolla. FETÖ-nün, tajin terror örgütünün, përveç organizatës terroriste që ekzistonte para tentativës për grushtetit të 15 korrikut, në rajon janë edhe antarët e Fetës që ikën në Evropë dhe në Ballkan pas përpjekjes së pabes për grushteti. Vlerësohet se numri i tyre është rreth 30.000. E trishtueshme është se vendet e Ballkanit, që janë mike, nuk e ndjejnë dhimbjen e Turqisë dhe vazhdojnë të presin këto tradhtar. Për të treguar mbështetjen e Shqipërisë, pjesë e eventit ishte edhe kryetari i Forumit të Besimtarëve të Shqipërisë, Fisnik Kruja, i cili theksoi se gjithmonë do të jenë në krah të Turqisë, duke dënuar sulmin e datës së 15 korrikut. Ne shpresojmë që organizata gyleniste nuk do të vazhdojë të jetë armike e haruar dhe shqiptarët të refuzojnë fort ideologjinë e saj hulumtuese. Një analizë bërë nga gjyqtarët ka sjellë në përfundim që grushteti i kësaj dite ka qenë një sulm historik i shtetit, kështu ka sqaruar edhe antari i gjykatës së apelit të Turqisë, Hamit Yelken. Gjykata kushtetuese jo vetëm që ka dhënë një arsyetim të fortë kushtetues, por dhe ka analizuar strukturën organizative e ligjore të Fetës dhe efektet e saj shkatruese në shoqërinë demokratike. Eventin e kësaj teme e përmbyllë dekani i Fakultetit të Drejtësisë në Universitetin Ballkanik, Nikola Dacev, i cili përmendi disa cilësi që nevojiten në zhvillimin e bashkëpunimit në rajonin e Ballkanit. Do të them se uniteti, harmonia dhe respekti janë ato që vlerësohen dhe që nevojiten për zhvillimin e bashkëpunimit në rajonin e Ballkanit. E gjithë eventi u përmbyll me shpërndarjen e disa dhuratave nga rektori i Universitetit të Ballkanik Lutfi Sunar, si shenjë faleminderimi për pjesëmarrjen në event.